duan 4 vjet të tjera për të vazhduar këto reforma, për të transformuar Shqipërinë, për të vazhduar për të bërë drejtësi për gjithë shqiptarët, për të vazhduar për të patur më tepër punë, më shumë mirëqenie, për një shtet të drejtës, për një Shqipëri që duam. Do t'ju kërkoja votën për Edi Ramën, vot për Partinë Socialiste, sepse mendoj që kjo është vot për të ardhmen tonë përbashkët. Gjithë kjo zonë, falë projekteve të bashkisë, por mbështetjes të madhe që ne presim nga qeveria, do t'japi frutet e veta, do të kemi një durës më të mirë, do të kemi më shumë mirëqenie për gjithë secilin prej nesh, do të kemi më shumë punë, të jeni të sigurt që ashtu siç Partia Socialiste luftoi fort për reformën drejtësi, ashtu do të luftoj edhe për të rritur punësimin, edhe për të rritur mirëqenien. Kërkoj votën tuaj në 25 qershor që këto reforma që janë nisur të vazhdojnë dhe të bëjnë gjëra sa më të mira për zonën tuaj, për gjithë Shqipërinë dhe për Durrësin.